tree. Elsa Lila ishte në krye të mediave këtë fund vit, fillimisht pas një rikthimi e pas 25 vitesh në festivalin e këngës, por edhe pas arrestimit të saj në Itali, që do ndalemi më vonë. Elsa Lila erdhi në skenën muzikore shqiptare me një këngë për vajzën e saj, Evita, që mori pëlqimin e publikut, por edhe të jurisash sa u shpall fituese e festivalit të këngës, por pa biletën e Eurovisionit. Në një rrëfim të përzemërt, Elsa Lila na tregon për emocionet, për këngën, për ndjesinë e rikthimit e shumë të tjera. Është intervista e parë që jap. Faleminderit, rrafsh. Elsa Lila, artiste e madhe, plot emocione, u bëra edhe unë me lot. si është për ti, si ndihesh në këtë moment, një super performancë? Është gjithmonë një nder i madh për mua të kthehem në festivalin e këngës, një festival nga i cili unë kam lindur si artiste dhe e quaj si shtëpin time, si familjen time. Sigurisht një emocion shumë i madh, përmbi të gjitha për faktin se këtë radh visi nën në skenë me një këngë të dedikuar e vitës time, vajzës time. Dhe kjo më shton akoma më shumë dhe përgjegjësinë edhe emocionet e kësaj pjesëmarrjeje. Se vendos se ti kushton një këngë vajzës pikërisht në këtë festival? Sepse mbas një rikthimi kaq, mbas një mungese kaq të gjatë, një argumenti që kisha më për zemër, për të cilin unë mund të emocionohesha përpara publikut në mënyrë që të emocionoj edhe publikun, është pika ime e dobët, vajza ime. Këtë ja keni parë reagime në rrjetet sociale, po një pjesë e madhe e kanë pëlqyer shumë rikthimin tënd dhe kanë komentuar pozitivisht për performancën. Si e shikoni këtë, madje një pretendente për fituese? Kam qenë shumë e lumtur për reagimet e njerëzve, ju falenderoj të gjithëve, një nga një, se cili prej jush ka qenë i rëndësishëm këto ditë për mua dhe për Evitën e vërtet dhe për Evitën e këngës. Ju falenderoj realisht nga zemra. Të them vërtetën, unë jam këtu për të shprehur artin tim dhe për të bërë njerëzit të emocionohen dhe për t'i falenderuar mbas gjithë këtyre viteve karrierë. Këtë vit janë 26 vjet. Të tjerat janë dytësore. Të tjerat i kanë në dorë juria, publiku. Unë kam këtu për këtë, jam këtu për të bërë artin tim dhe për të kënaqur njerëzit. Por pa kohë më parë, Elsa nuk ishte edhe aq artistike në lajmet e mediave ros. Këngëtare u arrestua në Itali për përfshirje në një grup droge dhe ky lajm bëri buj në Itali kudo ku ka shqiptar. Pas gjithë peripecive, Elsa dele pafajshme dhe kthehet në festival, por si ndjehet ajo për këtë gjë? Dhe na e ke sjell këtë, na e ke sjell emocionet pa përshkrueshme për ne si publik, për ne si media që e ndjekim këtë gjë. Ndërkohë që unë nuk dua që ta prish festën dhe nuk dua të ti prish këto emocionet e bukura, po doja të pyesja, ka patur shumë raportime këto kohë fundit, nuk po i hyj në detaje për çfarë ndodhi atje në Itali. Si ndihesh ti tani që kthehesh me një super këngë, me një super performancë dhe e pafajshme? Besoj se përgjigja është evidente, unë jam këtu përpara jush. Vjen mirë për këtë. Evita çfarë tha, se e pam dhe u komentua shumë që sa është rritur vajza, e ka shijuar performancën, po ashtu, si çfarë tha pas performancës? Evita është e para që ka dëgjuar këngën kur është kompozuar, e paralizuar akoma, dhe ka qenë mbështetja ime e parë. Natyrisht ishte shumë e lumtur, i pëlqeu nëna e saj në skenë. Patjetër, ku ka gjë më të bukur. Me rikthimin në festival, njerëzit presin rikthimin e saj dhe më aktiv në fushën e muzikës, por cilat janë planet të këngëtares? Do jesh ende aktive me këtë rikthim tani, le themi, si do vazhdosh më tej? Nuk boj asnjëherë plane, por shpresoj që po. Edhe ne shpresojmë që po. Faleminderit shumë, kënaqësi e madhe. Faleminderit shumë. Faleminderit. Tani e mbyllë.